po, e, e, mirupafshim, Kosovën e lirë. Unë në traktor kam qef. Çka? Traktor. Kur farë dhe, një të kur ta shish ti që ka qapsin, ka mirë e ki. Pra më nuën balana, jo, këti gra traktorit. Sho zotë po fshin fjolla. I gra traktorit, ama, tu i gra traktorit. Ajo, ej, ajo mbi Arditit, edhe Arditi, rëkëtë, këtë, këtë, këtë. Rëkëtë, këtë, me, me gjithë ta, rëkëtë, dë bë. Njerë, unë kum ra prej traktorit, ka dash me mytë. Jo, po me bo me u rrotullu vdes menjëherë. Dita gatë. Kush do që u rrotullu me traktor nuk ka shans me pështu. Shans, hiq, harroje. Seriozisht? Jo. Të gjitha rastet, rrallë, veç naj një që ka pështu, po me lëndime të rënda. A ko në zën traktori përfunin vend? E di për rasteve që kanë përfundu me Sa për, fatalitet. pafërsisht sahati? Na s'kemi punë me orë, Pyetje qatë mirë e tjetër? kemi. Apo s'ke? Ma thej se me sahat nuk kemi punë tash e pra, më nodhe, 30 vjet. O, sa pas Ka je, Jo, mirë knaqemi. Sot jena darkën, apet. Jo, jo, a di ku është ma e mira? Mos pyetni sa është ora, se po errohet me njerë, llogarit e një. Vetë fakti që kalon prej ditës në natë, e kap 4 e gjysë të nalë. Nëse është mrenda Edhe vishna me logjikisht ato, do të me menu. Ronaldo, me trener. Deri në ora 4 e gjysë e ki Edhe ti. ditë. 4 e Ta them gjysë drejtën, anë normal, se Kam një akshami tre është ma vite që herët. nuk shijoj dot as Sa është festat, dimër. as pushimet, as Shën Valentine gjëra. As Unë e di sa dashuri. qefi kam. As dashuri. Si? As dashuri. Jo, po, ama ja, ndodhi me probleme shumë. Nëse, mos i tash atje. Ama jap tipi që edhe për tjerët i organizoj shumë gjëra, Alba, një ama kam pyetje qef edhe shumë të të vetja. relevan- e, relevante dhe shumë... Relevante, okej. O, Ai, s'du me Labi, relevante nivel ish. Ja, ja. tjetër. Hajde, hajde, Ja, ja, se zu, zu, prita zu, që zu. të... Hajde, Labi. Pa që tash jeni janari, tash unë e kum kry një farë shkollë, do të më deri tash kum Bash qenë... po më intereson relevante, çka çka e llogarit, vllachko. E pra s'du. Hajde pyetja. Ja, s'du, ama du një, një Pash pyetje. mu. Pasha zotin du Bëje diçka. pyetjen. Unë, a, a po du me të tregu qysh konsideroj ty? Më thuaj. Shumë vajzë e shtëpisë, shumë vajzë për një burr taman, edhe ti jep gjithë çka për dashni. Për të, val, ta kryun. Atë kishe e pranu disa propozime nëse ti bëj familjare? Si, në rast se familjarët më propozojnë? Unë nëse të propozoj disa. Po unë jam e hapur për propozime, se Super, kam po problem. nëse bëhet diçka jashtë shtetit, ke dëshirë? Me mashkullin tamam, ku do shkoj Okej. gjithandej, A çdo kishe qoshe shku, botës. a kishe shku me dikon që unë kam besim edhe ky e njeh shumë mirë? Ore edhe në Afrikë kisha Muzicient, shku. muzikant, ka kry në Vjenë muzikën, Ama vetëm gërmën. edhe jeton, a? Gërmën e Z. Po. Po, ë, po. A kishe shku një takim, ai ka po muzikë edhe s'ka kalu me ato. Shoqen e ka për shembull ë, këngëtarën shumë i njohur ë, ë, Koçi, çka më rruzër, ë, Si shoqen? Sho, ka bo muzikë me ato shoqë shumë gutë. Domethënë është, është shumë i ngritur si djalë. A din është shumë... A kishe shku për atrit tonë dhe timin, e, gjithë, jo atrin, po... Gjithë atrit e Jo, jo, publikut që jo po na atrin, jo atrin, ndjekin. po domethënë që me gjithë veten besoj se Laj nuk është i vjetër, është që unë 38 vjeç, është diçka, Sa? 40, afërsi, 38. Jo, 38 do të më Po. pas, 38 9. Ama shumë i avancum. Men- Mendoj, jo, i avancum me edukat shumë të lartë. Edhe ai kur se ka gjetë veten se gjithmonë kur ka ka gjetë një vajzë, gjithmonë i ka dalë i ka dalë që ë, për interes e kanë dash, për letra, për diçka. A ky nuk është ky, domethënë, ky shkon koncerte, bën me një restorant Jo, zotni është. klasik, Po. edhe njerëz të ngritur shkojnë e dëgjojnë. Hajnë bukë edhe ky bën. Çfarë Shive, mu më pëlqen bota e artit, po unë s'jam te meshkujt që jam vetëm botën e artit. Mu Ja, ai pëlqen nuk ka lidhje, meshkujt nuk ka botën e lidhje ko, biznesit. po është shumë shumë perfekt. Familje shumë të mire, ba dajën e ka pas kryetar të komunës. Kam se ka njerë. Zotni shumë. Mos shiko vetëm bukurin. Shiko, ajo është i bukur, s'është Çfarë i keq. bukurie? Po. Unë jam e hapur për propozime, edhe si dale kismeti, nuk e Ajo kam nëse problem. është Vallai, kismet, dëgjoj, normal, ai ama që tash të që dën, bën. ai të përpo, ai që të çmon, ai të ai bjerma, bjerma shpirt. Ai të- ai të- ai ai që të dën, ta propozon dikon familjar. Unë të çmoj. Çka? Kurse Jam për me Arditin e kismet, ka dalim gjetë mirë nga Toni një vajzë Gjenev, e ja kom pa mënjerë, e ka gjetë dikon në Gjenev. Kush? Ti, ja ke gjetë ti na. Unë besoj, po, e ki thonë një ditë. Kamera familjare. Po, e ki thonë një ditë. 500 mesa, 500. Pa të martu ma tua? Do të martu me do. Unë një dy djemë ku me t'i propozu. Arditi veç është Vetëm e di që unë e kam nda kategorinë e meshkujve. Ti si ti je vetëm fushën e biznesit, sikur edhe mikro jo, biznes ti me dy punëtor. Ai biznesmen është punon me një fabrikë plus biznesit prodhon për shembull, prodhon për për gjërat e aeroplanit, gjërat aty të vogla, është si shef aty. Në shtetësi austriane ka. Jeton vet. Si ja di, ja di tash. Nuk jeton. Nuk e kam problem edhe me familjen me jetu. O vlla, familjen e ka Rahovec. Dajën e ka pas kryetar të komunës të Rahovecit, është familje intelektuale, nuk është familja vllaun e ka Kazakistan punon te buxheti, domethënë vllaun. Po vllau tjetër e ka profesor Rahovec, domethënë familja e ngritur. Mhm. Një motër e kanë Kujdes po. mikrofonin. Faleminderit shumë ja gjetë Kismetin ku ka kujdesa. Kismet po ja gjej. Prit se duhet mbledh opsion, po. dhe unë ta di duhet bëj vlerësim. Je, shike, shike, labi. Kate Power Rangers. Çka janë për To janë për majmun, ha? Ola, po si e ke vërejt që jam ashtu femër, kurse unë këtu vetëm budalliqe kam. Jo, vëlla, momenti që më tregu historikun tënd edhe unë e çmoj atë. Jo, unë po edhe momenti që çohesh, që çohesh mëngjes që fshin, pastron. Po këtu do bëj. A di që e vetmja vajzë që këtu unë kom pa që ti edhe bija është e pastër. Po. Edhe bija është e pastër, kom pa këtu. Kur don? Kur don është e pastër. Më vet suxhuk gjon njeri. Ja, e ke gjetë se ka banu. S'është normal. Suxhukin e kuna e ke gjetë aty. E, ama ti çohesh mëngjes, je vetmja vajzë që hin në kuzhinë jeti. Bukë në shtrat ha. Çfarë? A do me pi diçka? Që ja fut e këtë. Dal që është e pastër. Mu duhet një Go Plus. Dal që është pastër. Ej, edhe mu du një... Dëgjo, apo më dëgjo. Ej, ej, a more porosin time, o ti. Natural edhe një Go Plus. Po pse mendon që vetëm dal që është e pastër? Se e ka të zëtë vetën. Dolce? Që më bën pyetje. Kjo, kjo është edhe për kuzhinë, edhe për familje, edhe kjo me pas edhe nënën dhe babën ta kqyr. Ta garantoj. Mm. E kom pa unë. Po, par dje the që vjerrën mas dy dite Elfa Ati, ha? Kur kom thonë? Ajo ishte batut që po përdorin shkaku i lojës që po përdorin. Kjo ka jetu 5 vjet vëlla me me 20 antarë aty. Edhe u çu në ora 6 ka la. Ka la, ka la oborrin, sikur katun të ti atje. Tin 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 po oborrin. Deri në ora 2-3 të natës duke po, përgatitur ushqime, po. gatime. Prapë s'e kam problem. E bëj me gjithë kënaqësi. Po, Unë nuk po them që ai të pëlqen ti ose ti atina. Po. Ardit e njeh, ky s'e njeh. Në fakt te baba jot kur ka pas me Avdien diçka ka bën muzikë një dy herë. Por është djalë intelektual, nuk është djalë s'e njeh ti. Është ka kry me mu shkollë të mesme muzikës. Okej. Po, 4 vjet ka kry me mu. Edhe me atë djalin që ka bo klarnet në jashtë, kena kry. Ajo është humorist, kënaqesh të po, ajo është vetëm qeshësh me ato. Nuk alkool nuk pin, ka pi kur ka pi. Arditi Unë i kam qejf pak kështu që janë edhe gjatë, pak muskuloz nga pamja. Jo muskuj të theksum, po pak ta ketë mbledh me trupin. Është shumë shumë i Ma mirë. prezanton dikan. Është shumë shumë, ku them unë, i mirë, me 17 maj e ka ditëlindjen, sa për informacion. Okej, që nga dem. Me rregullu që të shtje. E din ai, Zaki, po. Me kismet kur dalim për jashtë, si dihet si vjen fatit. Si dihet, po edhe pa edhe duhet me lyp. Unë po ta them që është djalë perfekt. E din kjo një. Edhe edhe me që ra fjala duhet ta plotësoje pak këtë mënyrën se si e ka kreativitetin Toni. Këtë e duan gjithë femrat. Po mos bëj gara, është artista, e nuk nuk ka, ai e kupton botën e artit, botën.